Vazhdojmë pra me librin How It Works, Amazing Geography, faqja 30. Ok. The water. Unë po lexoj këtë paragrafin në fillim, do sugjeroj që ta lexoje ti pas meje, po gjatë leximit kur të kesh tiradhën do shikojmë në fjalë të reja. Qofse do. Rain falling today has spent billions of years traveling between Earth's clouds, oceans, and ice. The water, or hydrological cycle, is the Earth's water recycling system. Since water rarely escapes the planet or arrives from space, the water cycle keeps rivers relentlessly flowing into the oceans and the atmosphere supplied with clouds and rain. Without it, life simply couldn't exist. The water cycle circulates water between the oceans and atmosphere, sometimes via the land. When ocean water is heated, it turns into water vapor, which rises into the atmosphere and is carried by winds. The vapor cools at some point and forms clouds. Around 78% of the rain, snow, and other forms of precipitation falling from these clouds goes straight back into the ocean. The rest falls over the Earth's continentals and islands. Some of this water runs into rivers and lakes and it is carried back to the sea. Water also seeps back to the oceans through deep soil and rocks, becoming the Earth's groundwater. Water falling as snow over the polar ice sheets can be buried, sometimes for millions of years, until it reaches the sea via slow-moving glaciers. Water that stays in the shallow soil can be lifted back into the atmosphere when it warms. Alternatively, plants may suck up soil water through their roots and return it to the atmosphere through their leaves. When animals eat plants, they take the water into their bodies and expel it into the air in their breath. Humans are increasingly altering the water cycle on land by building cities and flood controls and capturing water for drinking, agriculture, and industry. Ky ishte sqarimi lidhur me ujin për këtë paragrafin e parë. Do sugjeroj që ta lexosh ti, ndërkohë. A ne flasim, diskutojmë fjalë të reja, besoj. Rain falling today has spent billions of years. Of years. Mm-hmm. Traveling between Earth's cloud, ocean, and ice. Right. The water or hydrological. Hydrological. Cycle is the Earth's water recycling system. Mm-hmm. Science water since që mos të ngatrohesh me science. Water early Escapes. The planet or reach from space. Mm-hmm. The water cycle keeps rivers Relentlessly. Pra është relent
plus less plus relentlessly. Det är ganska styr. Relentless. Okej, varför sist? Mowing into the oceans and the atmosphere. Supplied. With clouds and rain. Supplied with clouds and rain. Without it, life simply don't exist. Couldn't exist. Couldn't. Shkurtimi could not. The water cycle circulates the water between the oceans and atmosphere, sometimes via land. When ocean water is heated, it turns into water vapor, which rises into the atmosphere and is carried by winds. The vapor pulls at some point and forms clouds around 70 është 80, 8 është 7 bashku tek 9 8 78 of the rain, snow and other forms of precipitation falling from that cloud goes straight back into the ocean. The rest falls over the earth's continents and islands. Zakonisht s-ja për ishit pra nuk shqiptohet, islands. Po, mase kjo mund tjetë një arsye tjetër dhe pse nuk shqiptohet, është e pazëshme s-ja pra, tek islands, ishuj, islands. Në rregull, na lojmë këtu për momentin, besoj do ishte më mirë bëjmë një përkthim këtij paragrafit që të ecim pra më nga dalë, mos ditohemi për me kalu këtë paragrafi këtë pjesa tjetër. Ta kuptojmë. Titulli: Rain falling today has spent billions of years traveling between Earth's clouds, oceans and ice. Shiu që bie sot ka shpenzuar miliona vite duke udhëtuar midis tokës, midis rreve të tokës, oqeaneve dhe akullit. The water or hydrological cycle is the Earth's water recycling system. Uji ose cikli hidrologjik I tokës I riciklimi hidrologjik të tokës. Since water rarely escapes the planet or arrives from space, the water cycle keeps rivers relentlessly flowing into the oceans and the atmosphere supplied with clouds and rain. Without it, life simply couldn't exist. Me që uji rrallë herë largohet ose shpëton planetit, I largohet më mirë, ose arrin nga hapësira, cikli I ujit I mban lumenjt që të rrjedhin pa pushim në oqeane dhe atmosfera të furnizoj ret dhe shiun.
dhe atmosfera e furnizuar me rreth dhe shion. Pa të, jeta thjesht nuk mund të ekzistojë. The water cycle circulates water between the oceans and atmosphere, sometimes via the land. Cikli I ujit when do I start? Cikli I ujit qarkullon uji midis oqeaneve dhe atmosferës, ndonjëherë nëpërmjet tokës. Kur uji i oqeaneve është nxehet, ai e kthen ujin në avull, i cili ngrihet lart në atmosferë dhe merret nga erët ose transportohet më saktë nga erët. Avulli I ftohur në një farë pike formon rreth. Rreth 78% e shiut, borës dhe formave të tjera të precipitimit bien nga këto re, shkon drejt për së drejti në oqeane. Pra rikthehet drejt për së drejti në oqeane. Pjesa tjetër bie mbi kontinentet, mbi tokë dhe mbi ishuj. Vazhdojmë me pjesën e dytë. Do sugjeroj të vazhdosh me pjesën e dytë dhe ne bëjmë përkthjemin pastaj. Some of this water runs into rivers and lakes. Mhm. And is carried back to sea. Back to the sea. Water also seeps back to the ocean through deep soil and rocks, Mhm. forming the earth, groundwater, water falling as snow over the polar ice sheets being buried. Sometimes for a million of years Mhm. until it reaches Reaches the sea via slow-moving glaciers. Glaciers. Mhm. Water that's staying in shallow soil can be lifted back into the atmosphere when it warms. Mhm. Alternatively, plants may suck up soil water through their roots and return it to the atmosphere through Their leaves, right. Their leaves, and when animals eat plants, Mhm. they take the water into their Bodies. And expel it into the air. In the breath, humans are Increasingly alternating the water altering the water cycle on land by building Mhm. cities Cities. and flood control and capturing water for drinking, agriculture, and industry. Mhm. All right, nice. I'll continue with the translation now. Some of this water runs into rivers and lakes and is carried back to the sea,
Një pjesë e këtij uji shkon në lumenj dhe liqene dhe transportohet përsëri në det. Water also seeps back to the oceans through deep soil and rocks, becoming the Earth's groundwater. Uji gjithashtu deporton përsëri tek oqeanet ose deporton rikthehet duke deportuar tek oqeanet nëpërmjet thellësive të tokës, në thellësitë të tokës dhe shkëmbijve, duke u bërë pjesë e ujrave nëntoksore. Water falling as snow over the polar ice sheets can be buried, sometimes for millions of years, until it reaches the sea via slow-moving glaciers. Uji që bie në formën e borës mbi rajonet shtresat e akulltave të polit ose shtresat polare të akullta mund të depozitohet dhe qëndroj ndonjëherë për miliona vite derisa ai arrin detin nëpërmjet akullnajave që lëvizin ngadalë ose akullnajave të ngadalta në lëvizje. Water that stays in shallow soil can be lifted back into the atmosphere when it warms. Uji që qëndron në tokat e cekta ose në cektiren e tokës mund të ringrihet ose ngrihet prap përsëri në atmosferë kur ngrohet, when it warms. Alternatively, plants may suck up soil water through their roots and return it to the atmosphere through their leaves. Në mënyrë alternative, bimët mund të thithin ujin nga toka nëpërmjet rrënjeve të tyre dhe rikthejnë atë në atmosferë nëpërmjet gjethëve. When animals eat plants, they take the water into their bodies and expel it into the air in their breath. Kur kafshët han bim, ata e marrin ujin në trupin e tyre dhe e nxjerrin jashtë atë, expel pra është nxjerr jashtë në ajër nëpërmjet frymarrjes së tyre. Humans are increasingly altering the water cycle on land by building cities and flood controls and capturing water for drinking, agriculture and industry. Njerëzit janë në rritje sipër të alternimit të ciklit të ujit në tokë, duke ndërtuar qytete dhe kontrolle të rrjedhjes së ujit. Kuptohet? Dhe duke mbajtur ose duke përdor ujin për të pirë në agrikulturë dhe industri. Pra kjo ishte në lidhje me ciklin e ujit, më poshtë kemi një sqarim me ilustrim se si funksionon cikli, po e lexoj unë shkurtimisht këtë. Ndërkohë ti shikon nëse ka ndonjë fjalë të re e në pyet. How the water cycle works. Ocean water evaporation. Ocean water is heated, evaporates and rises into the atmosphere as water vapor. The vapor cools as it rises and, at some point, condenses
and forms clouds. Avullimi I ujit të oqaneve. Uji I oqaneve nxehet, avullon dhe rritet në atmosferë, ngrihet lart në atmosferë si avull uji. Avulli ftohet ndërkohë që ai ngjitet lart në atmosferë dhe në një farë pike kondensohet dhe formon re. Loss from vegetation. Plants contribute about 10% of the water in the atmosphere by losing water drawn from the ground through their leaves by transpiration. Humbja e bimësisë, nga bimësia. Bimët kontribuojnë rreth 10% të ujit në atmosferë duke humbur ujit ujin që kanë marrë nga toka, duke rrjedhur ato ose duke rikthyer ato në atmosferë nëpërmjet gjethëve me anë të transpiracionit. Pra, transpiracioni, me sa kuptohet, është procesi I rikthimit të ujit në atmosferë, në këtë rast nga bimët, me anë gjethëve. Infiltration. Infiltration is where water seeps into the ground rather than running across it. Once in the ground, the water stays in shallow soil layers or moves deeper to form groundwater. Dry, loose soil on flat ground will absorb more water than steeply sloping hard surfaces or already wet soil. Infiltrimi ndodh kur uji penetron, depërton më saktë në tokë, në brendësi tokës, më tepër se sa duke rrjedhur përgjatë tij. Sapo uji qëndron në tokë, në shtresat e cekta të tokës, ose të cekët të humusit të tokës, lëviz akoma më thellë për të formuar ujërat nëntoksore. Argjila, toka e thatë, që ndodhet në pjesën e shesh tokës, do të përthith më tepër ujë se sa një sipërfaqe e cila është në ngjitje edhe e fortë, ose ajo që është tashmë e lagësht. Pra këto I përthithin më pak ujërat, sipërfaqet që janë ngjitje, që janë të forta, edhe ato që janë tashmë të lagështa, më pak se sa toka argjila thatë, toka thatë. Water processes explained. Condensation. When you breathe on a cold window and it fogs up, you're seeing condensation in action. It's the process by which water vapor in the air turns back into liquid water when it cools down. Atmospheric water vapor condenses on salt, smoke, and dust particles to form clouds. Proceset e ujit të shpjeguara. Kondensimi. Kur ju merrni frymë në një dritare të ftohtë dhe ajo mjergullohet ose bëhet si me mjergull, ju po shikoni veprimin e kondensimit në aksion. Është ky proces me të cilin avujt e ujit në ajër rikthehen në ujë kur ato ftohen. Avujt e ujit në atmosferë kondensohen në krip. Krip.
tym dhe grimcat e tymit për të formuar ret. Alright, so this was the paragraph about the water. Ky ishte paragrafi në lidhje me ujin, the water cycle, më mirë, me ciklin e ujit. Shpresoj